them vetëm një rast që dua të besoj që bashkarisht besojm që edhe në qeveri, edhe në parlament e kanë lexuar. Si mund të futet në ligjin për paga një televizion publik? Dhe ai që ka adresuar në ligj të tillë, a nuk e ka ditë paraprakisht që gjykata kushtetuese do ta kthejë? Do thotë, është një pikë që nuk dua të besoj që ekspertët të fushës ju futet që Radio Televizioni Kosovës duhet të kaloj një ligjin mbi pagat në këtë mënyrë. Është diçka që vërtet e degradon aspektin profesional juridik në parlament, në qeveri, dhe definitivisht kjo dëshmon edhe një çështje jo serioze përballë një ligji që ka vërtet multidimensionalitet në vete. Në rend të dytë, janë katër pika bazike që dua të besoj i kanë pas parasysh ata që kanë tentu ta kompletojnë ose ta përgatisin një ligj të tillë. Si mund të ketë, do thotë, një ligj të tillë pa një pikë referencë? Si mund të ketë një ligj të tillë pa parimin e drejtësisë? Si mund të ketë një ligj të tillë pa efikasitetin e veprimit? Dhe e treta, janë kufizimet të cilat vërtet në përfitime, cilat sot janë shndruar në fond pa dëshirash në institucionet.